7 i shtatzanisë. Po, jam 7 muaj që shtatzan. Di që jeni shumë kurioza. Kam hi në muajin e 7, nuk i kam mush, nuk e kam kryer ala muajin e 7, thjesht sa kam hi. Kisha humbë numërimin, por mirë që kam atë programin dhe i maj mend. Dhe t'ju baj pak update se si më ka shku deri tash. Për ju që nuk e dini, kjo është shtatzania 2. Deri tash, bali mashallah. Më ka jetë shumë mirë, më ju thonë drejtën, nuk kam pas asnjë lloj shqetësimi, as asnjë gjë. Jam kanë shumë e gëzuar që nuk kam pas shqetësime për faktin se e kam shiju shumë pjesën e Diorit. Çdo sekondë të Diorit unë e kam shiju edhe pse kam qenë shtatzan. Pra, nuk e kam një hiq pjesën e shtatzanisë, por po qani jo, është kur lëviz, do më thonë. Okej, aty e kuptoj që kam edhe një beb tjetër. Nuk e di a ka të bajnë pjesa e gjinive, kam thonë edhe herë tjetër, por mu edhe në shtatzaninë e parë më ka marrë shumë lehtë dhe tash më ka marrë edhe më lehtë, më ju thonë drejtën. Ju ka marrë keq shtatzania e parë dhe pritoni me ja nis dytit, dytin nuk e ndini hiq, ndoshta fiton imunitet trupi. Varet edhe trupi, do më thonë. A e kam me frikë pjesën e linjës? E kam më me frikë pjesën e linjës, të linjën e dy se sa linjë e parë. Normal që me operim do ta bëj edhe këtë tjetrin, përderisa kam bërë me operim edhe të parë. Po ashtu e frikë sepse tash e di disa gjëra më shumë, kurse herën e parë kam ikë si karafile. A kena menu për emrin? Për emrin nuk kena menu as edhe një gjë. Shpresoj të na vi një klik siç na ka ardhur me Diorin, por deri tash as edhe një gjë në botë nuk e kena menu. Kaq kisha, bye.